Kandidati i Bashkimit Demokratik për Integrim Nevzat Beca dhe zyrtarisht mori mandatin për të udhëhequr komunën e Gosivarit për 4 vite të ardhshme. Gjatë ceremonisë së marrjes së certifikatës, një numër i madh i qytetarëve të Gosivarit dhe simpatizantë të BDI-s kishin ardhur për të uruar kryetarin e sapo zgjedhur Nevzat Beca. Beca para qytetarëve që kishin ardhur ta presin tha se ne sot dhe zyrtarisht e kemi liruar këtë komunë dhe unë ju garantoj se komuna do të jetë e hapur për të gjithë. Ju boj apel të gjithë qytetarëve që gjatë ditës së hënë të vi tek komuna e Gosivarit ku unë do të futem dhe zyrtarisht në këtë komunë për të filluar me trelizimin e programit tim, tha Beca. Sot, unë zyrtarisht nga komisioni komunal e mora certifikatën që me votën e lirë të qytetarëve u zgjodha kryetar komune, bashkë me mu janë edhe këshilltarët komunal të cilët u zgjodhën këshilltar në këshillin komunal dhe kjo certifikat është certifikat e qytetarëve të mi, por e mban emrin tem si kryetar komune, se me votën e tyre jam zgjedhur dhe do jem për 4 vjet të ardhshëm, do jem në shërbimin e qytetarëve të Gosivarit dhe Gosivarin do ta bëjmë më ndryshe dhe Gosivari do jetë qytet i dalluar për shkak se Gosivari është një prej qyteteve më të mëdha në Republikën e Maqedonisë dhe qytetarët e Gosivarit prej sot janë shliruar dhe na do të punojmë që t'i afrojmë qytetarët tanë të kenë afërsinë ndaj njëri tjetrit, qytetarët tanë të kenë dashurinë ndaj njëri tjetrit për shkak se komuna është e tyre dhe komuna do jetë në shërbim të të gjithëve qytetarëve. Sot Komisioni Komunal Zgjedhor ndau edhe certifikatat për këshilltarët komunal ku BDI ka 10 këshilltar, RDK 9, VMRO 5 këshilltar, LSDM 3 këshilltar, PDS 2 këshilltar dhe TDP gjithashtu ka 2 këshilltar.